Atëre, po e filloj me një falënderim të jashtëzakonshëm për gjithë mediat, që kanë përcjell në kohë reale të gjithë informacionin e paralajmërimit hershëm për t'ju paraprirë rrezikut të jashtëzakonshëm të një zjarri të furishëm që ka përfshirë kodrat e shëngjinit në bashkinë e Lezhës. Aktualisht jemi në momentin e përmbylljes përfundimtare, është një operacion i cili ka qenë jashtëzakonisht i vështirë, i cili ka kërkuar kapacitetet të jashtëzakonshme të burimeve njerëzore, teknike, por edhe mbështetje edhe nga faktori ndërkombëtar nëpërmjet mekanizmit të mbrojtjes civile evropiane, ku vënia në lëvizje me dy avion kanadër të qeverisë italiane ka qenë një suport i jashtëzakonshëm. Por është një moment për të falenderuar në mënyrë të veçantë të gjithë heronjt e kësaj historie, që janë zjarfiksit, por që janë strukturat operacionale të nivelit vendor dhe mbi të gjitha forcat e armatosura, të cilët janë përfshirë mbi 300 forca kanë qenë të angazhuara vetëm në momentin final, pa diskutuar prej gati 3 ditësh përfshirja pa shkëputje e pothuajse të gjithë stacioneve të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit të shumë bashkive, jo vetëm të prefekturës së Lezhës, por edhe të Shkodrës, të Durrësit, të Tiranës dhe shumë e shumë struktura të tjera të mbrojtjes nga zjarri nga forcat e armatosura. Gjej të rastit të vlerësoj punën e bashkisë së Lezhës edhe të prefekturës së Lezhës për bashkërendimin, bashkëveprimin së bashku me Agjencinë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, si agjencia dhe institucioni që ka koordinuar këtë bashkëveprim në bashkëpunim edhe me drejtorinë e përgjithshme të mbrojtjes nga zjarri, shpëtimin në Ministrinë e Brendshme. Jemi në kulmin e të nxehtit, jemi në kulmin e verës. Është një zonë turistike e cila ka impaktet e veta negative me prezencën e një zjarri të tillë. Kemi qenë fatmirësisht, por edhe fal punës së përmendur më sipër, shumë të privilegjuar duke shpëtuar jetë njerëzish dhe mjedise të tjera. Shpresoj që raste dhe situata të tilla të mos jenë më, mos na sprovojnë, por gjithsesi është një gjë që është e rëndësishme të kuptojmë që fatkesit natyrore dhe situatat të tila janë përgjësi e të gjithë qytetarve pa diskutim edhe strukturave shtetërore. Në këtë kuadër, shpreh gatishmërin e institucioneve dhe të Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, të Ministrisë së Mbrojtjes, Ministrisë së Brendshme dhe të gjithë strukturave operacionale të sistemit qëndror, të cilat janë plotësisht në gatishmëri, dhe po vazhdojnë të operojnë edhe në shumë vende të tjera ku kemi prezent zjarre, si kur mund të themi në bashkinë e Malikit, në bashkinë e Elbasanit, apo dhe në të Tepelenës edhe në disa vende të tjera ku operacionet të vazhdojnë, por që janë zjarre të cilat janë duke u monitoruar dhe pa rrezik për qendrat e banuara. Faleminderit. Sigur e shifni vetë, është të përshkruar një sipërfaqe e konsiderueshme pylli dhe malit. Por kjo është një fazë tjetër e cila do të vijë më një herë pas kësaj, vlerësimi i dëmeve të shkaktuara qoftë në pemtari apo në pyje, qoftë edhe në objekte, në banesa dhe në hapësira të tjera. Aktualisht ku janë të pozicionuar grupet e punës në këtë zonë? Në këtë zonë janë duke u përqendruar, janë duke u tërhequr tashmë, sepse nuk kemi më vatra zjarri, sa po përfundoi operacioni edhe me helikopter, me avionët kanadër të autoriteteve italiane, të cilat u tërhoqën, dhe ne po vazhdojmë me mbikëqyrjen apo kontrollin e të gjithë zonës për vatrat që mund të gjenerojnë më pas, por situata është totalisht në kontroll. A mund të themi që është normalizuar? Po, besoj që po, situata është në kontroll. Ditën e djeshme kemi parë në fakt një helikopter nga ana e Ministrisë së Mbrojtjes, i cili ka ardhur me shumë vonesë në zonë, pasi ka punuar për disa orë rreth orës 7. Helikopteri i forcave të armatosura ka qenë në operacion gjatë gjithë kohës.
sigurisht që zjarre, si kur përmënda më sipër, ka pasur pothuajse në të gjithë vendin. Edhe helikopteri ka qenë operacione në disa vende. Kjo bëri dhe të domosdoshme adresimin e kërkesës në mekanizmin e mbrojtjes civile evropiane, ku u mbështetëm edhe nga avionët italian. Dua të falenderoj edhe një herë pilotët e Cougarit, të cilët kanë qenë të jashtëzakonshëm, pasi në momentet më finale ata kanë ndërhyrë drejt për së drejti për të shpëtuar jetë njerëzish. Ka pasur vatra të vogla zjarri që prej ditës së shtunë. A ka pasur një ndërhyrje me vonesë nga ana e institucioneve për të parandaluar përhapjen e zjarrit për masa të tilla? Pjesë e analizës do të jetë gjithçka e operacionit të kryer në bashkinë e Lezhës dhe në prefekturën e Lezhës. Jemi duke bashkëpunuar me autoritetet lokale. Zotë Çako, janë dy helikopterë që ju më thoni që i përdorni për zjarret. Pse nuk u përdorën të dy helikopterët ditën e djeshme duke parë intensitetin e flakëve? Edhe një herë analiza bëhet direkt pas këtij operacioni, por jemi prapë në operacion dhe prapë helikopteri që ju përmendët apo helikopterët janë prapë në proces. Janë në Tepelen dhe po operojnë në Tepelen. Nuk ka helikopter për çdo fshat. Do të gjej atë rastin të kërkoja mbështetje të gjithë banorëve të sinjalizojnë në kohë, sepse jo gjithçka bëhet nga ajri dhe me helikopter. Po nuk është një situatë e re në fakt. Çdo vit i gjithë vendi është përfshirë nga zjarret, sidomos sa i takon edhe malit të Llogarës, i cili çdo vit ka të njëjtën problematikë. Është e gjithë Shqipëria me të njëjtat problematika. Nuk ka ardhur momenti që ju të investoni ndoshta ose të kërkoni nga institucionet përkatëse të investoni në më shumë helikopter, në më shumë mjete, ushtarët të mos punojnë për të çuar zjarrin me lopata? Të gjitha mjetet janë të nevojshme. Jemi në kulmin e verës dhe përmunda dhe vazhdoj të them përsëri, sepse vendet të tjera janë duke u djegur, ka pasur dhe humbje jetë njerëzish, jo më largë se sa Maqedonia e Veriut, apo shtetet të tjera të cilët kanë shpalur dhe gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Por ka dhe shtete me kapacitete shumë herë më të larta se sa tonat, por gjithsesi ajo që vlen të theksohet, që energjia e burimeve njerëzore, angazhimi dhe përfshirja e të gjithë shoqërisë është një domosdoshmëri. Faleminderit. Faleminderit.